Akademiku serb Dušan Kovačević tha se që të gjithë e dinë se kushti i vetëm i kryeministrit Kosovës Albin Kurti për marrëveshjen finale mes Beogradit dhe Prishtinës është njohja e Kosovës si shtet i pavarur, gjë që nuk mund të ndodhë sepse bie në kundërshtim me kodet dhe ligjet në Serbi. Sipas tij, kjo do të ishte edhe një padrejt morale dhe njerëzore ndaj Serbisë. Kovačević tha se Kurti është një kukull e pamaskuar e forcave civile ushtarake perëndimore dhe bëri këtë krahasim. Albin Kurti më kujtoi Mr. Binin, shpirti i tij është ai Bin, por i Bin Laden. Akademiku serb ka theksuar gjithashtu se Albin Kurti është njëri fanatik dhe i rrezikshëm, i cili e ka projektuar veten si krijues të shtetit Kosovës. Dramaturgu dhe shkrimtari vazhdoi duke thënë se në bisedime dëgjohen provokime dhe dëshira për të provokuar një luftë që NATO do ta zgjidhte duke shkatruar Serbinë dhe dëbimin e serbëve nga Kosova. Sipas tij, Albin Kurti mund ta zërë gjumi Raad vetëm atëherë derisa në Kosovë të mos ketë as edhe një mace serbe. Urrejtja e tij e fshehtë mund të parandalohet dhe kurohet nga ata që e mbështesin, natyrisht nëse duan, tha Kovačević. Si pas fjalve të ti, nëse dikush sulmon Serbin, duhet formohet një divizion me njerëz të moshës 60+, i cili do të quhet legioni pleqve, dhe ata do të jenë të parët në vijën e frontit ku do të luftojnë, dhe të mos jenë të rinjt ata të cilët të parët do të humbin jetën siç ndodh zakonisht. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se nuk planifikon të nënshkruaj asgjë në takimin e 18 marsit me kryeministin e Kosovës Albin Kurti. Në një fjalim drejtuar kombit e intem pas dite, presidenti serb tha se nuk ka ende një draft asaj që do bashkimi Europian në negociatat për normalizim në marrëdhënieve Serbi-Kosovë. Ne kemi dorëzuar tonin, shqiptarët propozim në tyre. Nuk kemi marrë ende asgjë nga Brukseli dhe ai dokument ende nuk ekziston, tha Vučić. Vučić tha gjithashtu se takimi me Kurti nuk do të jetë asnjë lloj dite gjykimi, por se do të përpiqen të bëjnë atë që është më e mira për Serbinë, teksa edhe shtoi. Kemi diskutuar se çfarë është e nevojshme për të arritur normalizimin e marrëdhënieve që për mua nuk do të thotë eufemizëm për njëjën e Kosovës, as de facto, as de jure. Sipas tij edhe Serbisë dhe Kosovës do t'i bëhet me dije se ajo që propozon Europa është de facto pjesa e rrugës së negociatave drejt BE-s. Ne nuk mund të jemi kundër sepse kjo do të ishte katastrofike për Serbinë, tha presidenti duke shtuar se nuk do të heqë dorë nga kërkesa për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nëse shqiptarët pranojnë ta formojnë asociacionin, do të ketë gjëra që nuk do të jenë të lehta për ne dhe asnjërin prej tyre nuk do t'ju afshë. Por rezultati për vendin ton do të jetë i mirë dhe kjo është më e rëndësishmja, tha presidenti serb. Më 12 maj bëhet fiks një vit që nga aplikimi zyrtar i Kosovës për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës. Deri tani çështja e Kosovës nuk është futur në agjendën e këtij Këshilli. Ndërsa Yusuf Halimi, drejtor në Qendrën Evropiane për të Drejtat e Njeriut në Strasburg, ku ndodhet Deselia Qendrore e Këshillit e Europës, tha se Kosova nuk është fare në agjendën e takimit ministrave të Këshillit e Europës, i cili do të mbahet me 16 dhe 17 maj. Sipas tij, qeveria e Kosovës nuk ka një plan veprimi, ka shifutjes në agjendë, dhe ata 2-3 persona që merren me këtë çështje në emër të Kosovës janë të jetë mbyllur dhe nuk tentojnë bashkëpunimin me aktorët kosovar dhe shqiptar që gjenden atje, e sidomos me shoqërinë civile e cila ka një impakt të lartë. Yusuf Halimi është shprehur skeptik se këtë vit Kosova mund të antarësohet në Këshillin e Evropës, ndonse thotë se mund të ketë në një befasi, e cila mund të merret vesh deri në qershor, ku ka gjasë të futet në agjendë. Drejtori i Qendrës Evropiane për të Drejtat e Njeriut bëri me dije se mediat franceze nuk janë as pak të interesuara për të raportuar mbi situatën e Kosovës dhe Ballkanit në raport me Europën, ndërsa Spanja mbetet më hezituesi në pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Nenad Çanak, një nga politikanët më liberal në Serbi që i përket lidhjes së socialdemokratëve të Vojvodinës dhe ndër të vetmit që e njeh pavarësinë e Kosovës, i pyetur për takimin e 18 marsit në Ohor dhe për atë nëse pret që të nënshkruhet marrëveshje, tha se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në këto momente është duke bërë zgjedhjen e tij mes eliminimit fizik nga Rusia nëse firmos planin evropian dhe vdekjes së tij politike nëse refuzon marrëveshjen, pasi që Serbia do të kolapsohet pa investimet e perëndimit. Tani pyetja është se cila ndjenjë do të jetë më e fortë e Vučić, të jetoj apo të vdes. Ai po përpiqet gjatë gjithë kohës të ashtyjë, të blej kohë dhe të mos thotë as po apo as jo. Por mendoj se durimi i perëndimit ka përfunduar. Shpresoj ky plan të pranohet nga Kurti dhe Vučić,
dhe pastaj do të shojmë se si do të vazhdoj situata me Kosovën, komshi, shteti pavarur. Pa tjetër që po u shprej Bindur Çanak kur u pyet nëse mendon vërtet se Vučić rezikon të vritet nga rusët nëse bën marveshje me Kosovën në ohër. Në fund ai e përmbyll bashkëbisedimin duke thënë Slava Ukraini dhe shtoj se Ukraina është duke mbrojtur të gjithë botën me luftën kundër Rusisë. Për Kosovën tha se është me fat që ka prezencë amerikane, por theksoj se pavarësisht kësaj s'mund të jesh i lumtur kur fqinjët kanë probleme. Rrugën e vetme për të dalë nga kjo situatë, Çanak e sheh që të gjithë shtetet e rajonit të jenë në Bashkimin Evropian dhe NATO dhe të ketë një rajon ku kufit kanë shumë pak rëndësi. Si pas ti, nëse do të fillohet përsëri me idetë e shteteve të mëdha, atëherë do të rifilloj me numërimin e gjakderdhjeve.